Në mjediset e Universitetit Ukshinoti të Prizrenit sot në praninë e një audiencë shumë profesionale nga të gjithë prokurorit e Republikës Kosovës, pastaj gjykatat, policia, intelektual dhe të tjerë është promovuar libri Klinika Juridike Penale Udhëzues pjesa e parë nga autor doktor i asociuar Hashim Çollaku dhe doktor i asociuar Fejzullah Hasani. Për librin në fjalë fillimisht ka folur rektori i Universitetit Ukshinoti profesor doktor Ramvataj, i cili ka vlerësuar lart librin në fjalë. Unë kisha urur që kësi libra të përurohen çdo ditë dhe sidomos universitarë, sepse janë në shërbim të studentëve, ata që do të aftësohen që të punojnë me raste konkrete. Dhe ky libër besoj është një pasuri shumë e mirë për studentët tonë dhe për gjithë ata që mirën me raste konkrete të fushës penale, dhe inkurajoj që autorë të nxjerrin libra edhe me, do të thonë, edhe me tutje, sepse besoj që nuk dalet me këtë, sepse por nuk kupton që është pjesa e parë. Dhe çdo profesor apo çdo simdhanës i fushës i juridikut që ka dëshirë apo mund të jetë. Për drejsa për librin, kanë folur edhe dy njësit e kësaj lemie, profesor doktor Bajram Ukaj dhe profesor doktor Altin Shegani nga Universiteti i Tiranës, të cilët e kanë vlerësuar lart librin e fjalë si një siharic në lemin e drejtësisë. Sot të gjithë pajtohemi se qëllimi final i arsimit lart është dhe dhe tjetë përgatitja studentëve dhe aftësimi tyre për të përballë me sfidat të ndurta që paraqiten në jetën juridike dhe në praktikën gjyqësore. Ky libër e mundson flet. Nëpërmjet këtij formati, unë mendoj gjithashtu që realizohet një praktikë e rëndësishme e ndihmës juridike. Formimi ose më saktë edukimi klinik ligjor është dhe një hap i rëndësishëm orientimi, jo thjesht dhe vetëm për faktin sepse punohet mbi dosje klientësh nga studentët në klinikën tuaj të ardhshme. Po kështu dhe profesor doktor Lulzim Tafaj ka folur për një përkushtim të veçantë duke vlerësuar këtë libër si një libër të përkushtimit të lartë profesional që lidhet pikërisht me drejtësinë. Sipas autorëve, gjithherë në mbështetje të Kodit Penal të Kosovës, vepra penale është vepra e rrezikshme shoqërore, akt negativ i njerëzit dhe i dëmshëm për shoqëri dhe më së shpeshti paraqitet si rezultat i konflikteve ndërmjet individëve dhe interesave të tyre. Për të vazhduar më pas me përshkrimin ligjor të veprës penale, siç përkufizohet në shenjën 7 të Kodit Penal të Kosovës, për të marrur edhe me katër elementet kryesore të veprës penale si dhe vetë përgjegjësinë penale. Se vetë autorët e librit, profesorët e asociuar Hashim Çollaku dhe Fejzullah Hasani me këtë rast kanë falendruar gjithë të pranishmit dhe po kështu kanë premtuar se edhe në të ardhmen do të kenë pikërisht angazhim në këtë lëmi. Në botime tjera, ky libër të avansohet, ky udhëzues dhe sigurisht se do i shërbej, thashë se do hi në si kontribut modestioni për studentët që mirën me fushën drejtësisë. Dhe edhe njerë ju falenderoj të gjithë për pjesëmarrje, e gjithashtu falenderoj familjen time, cila vazhdimisht më ka ndihmuar afër dhe më ka ndihmuar në çdo çast. Marë profesori Çollaku dhe profesori Fejzullah kanë bërë këtë libër, janë për herë të parë në universitetet publike të Kosovës, të cilët e kanë shkruar këtë libër, se është shumë i nevojshëm edhe për autoritetet gjyqësore, po ashtu edhe për studentët të cilët studojnë në fakultetin tonë dhe në fakultetet tjera të mëdha në Republikën e Kosovës.